Shqyrtimi kërkesës ankimore të Parti Socialiste është tyrë për në orën 18 të së martës. Edhepse kjo qështje ishte përfshirë në rendin e ditës në mledhin e orës 10 të paradites, u përcaktua me shorë të relatori kërkesës ankimore që do tjetë vetë kreu i Komisionit Qëndror të Zgjedeve Zoti Arben Ristani. Partije Socialiste në kërkesën ankimore kundërshton vendimin e Komisionit për rezultatin e tiranës, si dhe shpallin e pavlef shmërisë zgjedeve për 284 qëndra votimi në tiranë. Kjo, pasi si pas tyre, janë vëretur shkelje antiligjore gjatë procesit të rivlerësimi dhe përfshirjes në rezultatin përfundimtar të fletve të votimit të hedhura në kutin e gabuar. Kërkesa në Komisionin Qëndror të Zgjedeve u depozitua një dit më par nga përfajsuesi ligjori Parti Socialiste, Genci Gjonçaj. Pritet që mledhe e pasdites të përfshin në debate, përfajsuisit e majorancës me ata të opozitës pasit të parët, pretendojnë se procesi është zhvilluar në transparentës të plotë dhe në zbatim të një vendimi urdëruës gjukate, ndërsa përfajsuisit e opozitës e zirsojnë atë antiligjor e që përpasoj fabrikoj një rezultat të deformuar qëllimisht në funksion të shpaldi si fitues për bashkin e tiranës kandidatin e koalicionit alianca për qytetarin Zotin Lurzim Basha.